Akter të lartë të partive ish opozitare reaguan ndaj paralajmërimeve se furnizuesi Kesko në rastin më të keq mund të detyrohet ta importojë të gjithë energjinë që i duhet shtetit të shtunën. Kryetari i Partisë Demokratike Memli Krasniqi kërkoi sqarime nga qeveria në dorëheqje për gjendjen e krijuar. Pse Keku nuk po arrin të provoj energji, cilat janë arsyet e degradimit të kësaj ndërmarrjeje strategjike, është kjo gjendje pasojë e sabotimit të qëllimshëm ndaj Kekut. Hykmete Bajrami e Lidhjes Demokratike shkroi se lajmit për import i gëzohen tregtarët e energjisë. Prokuroria duhet të fillojë menjëherë hetimet për mafin energjetik. Institucionet dhe udhëheqësit e tyre kanë përgjegjësi për vonesat në remonte, për rënien e 3 blloqeve për më pak se 1 muaj, sepse rënja e blloqeve ju lëvërdis tregtarëve të energjisë, atyre që kanë monopolizuar importin duke rezervuar kapacitetet e transportit të energjisë. Edhe lideri i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, thotë se në vend ka kolaps të qëllimshëm të sektorit të energjisë. Kosova sot flen në thëngjell e s'ka energji. Sot ranë të gjitha blloqet, aktualisht ka 0 prodhim të energjisë elektrike nga KEK. Kjo nuk është rastësi, është rezultati në kolapsit të qëllimshëm i diktuar nga direktiva politike. Në vitin e kaluar, Kesko importoi rrymë në vlerë prej afro 69 milion eurosh.